Pavarësisht se Tirana gjendet në ditën e 6 të karantinës, lëvizjet e qytetarëve kanë qenë të konsiderueshme gjatë së mërkurës. Mosha e tretë, edhe pse janë më të rrezikuarin nga virusi COVID-19, vijojnë të dalin në rrugët e kryeqytetit për të bërë pagesa apo blerje, pasi një pjesë jetojnë vetëm. Po jemi detyruar për punë pazarit. Se nuk jetoni? Vetëm. Pra, duke qenë se ju jetoni vetëm, në pamundësi për t'ju shërbyer dikush tjetër, jeni detyruar të bëni këtë lëvizje? Ideja është që ky virus nuk është në ajër, se po të jetë në ajër, atëherë do t'i kapte të gjithë njerëzit, bëj rrezik të kapte edhe ty. Kurse ky është midis miletit, ne dalëm, po nuk jam dorë njeriu, lajm duar. Ne fill tashi, nga pazari në shtëpi. Detyrimisht jam i detyruar të dal për arsye se nuk ka kusht me shërben. Kjo është e vetmja, pa izolimi shumë i mirë, për arsye për mos të hapur atë më tepër se sa duhet. Ja, për të bërë pazarin. Nëse keni dal vet, nuk keni dikë tjetër që do të mund të dal? Ja, i kam në shtëpi, janë në karantinë, mamaja, fëmijët. Një pjesë e tyre kanë marrë masa mbrojtëse pasi janë të vetëdijshëm për rrezikun nga koronavirusi, por një pjesë tjetër jo. Unë maskë nuk kam vënë, kam një maskë të cilën e kam përdoruar ja 2-3 herë dhe e shikojnë që nuk ka vlera më. Ja, ku e shpesh pa vlera fare. Këtë e kemi me vete. Nuk mungoj dhe të moshuarit që e kanë marrë më me sportivitet këtë situatë. Përse keni dalë sot? Për të bëjë një qik pazar se kam frikë se po vdese dhe mos i ki pa hëngër. Nuk ka kush të dalit për të bërë pazar? Po dhe po të ketë kush, jo, nuk kam se janë larkë, po dhe po të ketë. Ata nuk janë gjithmonë në dispozicion tim birë. Unë kam 50 vjetë kandidate për në sharë. Ta një më kardë radhat të vete, u dhe mbarë. Keni frikë? S'kam frikë fare. Vdekja është një detyrim. Jeta është dhënë borgë dhe a i që ma ka dhënë ka thënë do ma kthesh kur të kem unë qefë. Dhe mënyra si do ma kthesh e di unë. Kështu që s'kam se të kem frikë.